televizionistë, do t'jemi së bashku në këtë edicion lajmesh, ku ndo të tjera do të ndiqni. Memoriali kontrovers turk në parkun e liçenit është dëmtuar këtë mëngjes nga persona ende të pa identifikuar. I ngrit në mënyrë të papritur në muajin korrik kundër të viktimave të një tentative për grushtetin në Turqi. Prej disa javësh memoriali ka shkaktuar zemërim dhe debate në rrjetet sociale. Ndërtimi do të vijojë të jetë sektori me arritjen më të fortë ekonomike. Për 6 muajt e parë të këtij viti, bashkitë në të gjithë vendin kanë dyfishuar lejet e dhëna, duke rritur vlerën e investimeve nga 177 milion euro në 335 milion euro. Bumi ekonomik në ndërtim vijon prej 3 vitesh. Një raport në procesin e vetingut tregon se për verifikimin e një gjyqtari janë dashur nga 16 deri në 20 muaj. Sipas studimit, në disa raste vlerësimi ka pasur standarde të dyfishta. Raporti tregon edhe se cilët nga komisionerët janë treguar me dorë të fortë. Njëjmë tani më gjërësisht. Memoriali kontrovers turk në parkun e liçenit është dëmtuar këtë mëngjes nga persona ende të pa identifikuar. I ngritur në mënyrë të papritur në muajin korrik përndër të viktimave të një tentative për grushtetin në Turqi, prej disa javësh memoriali ka shkaktuar zemërim dhe debate në rrjetet sociale. Ndjekim raportin e gazetarit Andi Bora. Ky është memoriali në parkun e liçenit artificial të Tiranës, i cili u inaugurua më datë 15 korrik të këtij viti. Në të janë shkruar emrat e 250 viktimave të grushtit të shtetit në Turqi në vitin 2016, por mëngjesin e së premtes, një pjesë e këtij memoriali është shtyrë nga një person ende i pa identifikuar. Ndërkaq policia ka njoftuar se po punon për identifikimin e personit i cili ka goditur dhe thyer memorialin. Inaugurimi në datën 15 korrik i këtij memoriali u bën në kujdesin e ambasadës turke në Tiranë, me përfaqësues të aktorëve politik, por edhe të shoqërisë civile. Krahas inaugurimit të këtij memoriali, u mbollën edhe 250 pemë pranë liçenit artificial të Tiranës në nder të viktimave. Por rreth 3 javë pas inaugurimit u hap një debat publik nëse ky memorial duhet vendosur apo jo. Përfaqësues nga shoqëria civile u shprehën se nuk e pranonin vendosjen e një memoriali të tillë në një hapësirë publike. Thyrja e këtij memoriali mëngjesin e së premtes vjen pikërisht pas debatit që u shkaktua kryesisht në rrjetet sociale. Banorët e fshatrave të Delvinës dhe Finiqit dje kaluan natën më të tmerrshme të jetës së tyre. Flakët u shkatruan shtëpitë, por dhe u lishtet. Pothuajse çdo shtëpi ka pasur dëme dhe çdo borë është djegur. Të moshuarit në fshatrat e Finiqit dhe Delvinës ku ka rënë zjarr patën probleme shëndetësore nga tymi gjatë natës duke përjetuar vështirësi në frymarrje dhe shikim. Në Kardikaqe janë ndjegur nga zjarri të gjitha oborret, ullinjt, pemët frutore dhe pylli përreth fshatit. Zjarri u afrua sërish fshatit rreth orës 3 të mëngjesit, ku janë edhe 2 shtëpi. Flakët u vunë nën kontroll vetëm kur zbardhi dita. Një vatër zjarri u përhap këtë mëngjes në malin e gjerë, duke zbritur 400 metra mbi fshatin Sofratik në Dropull. Zjarri u izolua pas 5 orësh betejë me flakët. Flakët drejt fshatit Pec u izolua në kohë përpara se të përfshinin zonën e mbrojtur të parkut të Syrit të Kaltër. Zjarrfiksit po përpiqen të mbajnë nën kontroll flakët në faqen e malit të Malinës mbi Qesarat, si dhe në përrojën e Verlatit në kufirin mes bashkisë së Finiqit dhe Delvinës. Kreu i bashkisë së Finiqit, ku dëmet ishin shumë të mëdha, tha se komisioni për vlerësimin e tyre filloi nga puna dhe se do të shihet mundësia e kompensimit të dëmtuarve me fidan të rinj ullinjsh. Mundohemi të marrim gjitha masat brenda mundësive që kemi që të ndihmojmë popullsinë që ka pasur dëmet duke i zëvendësuar ato me fidan të rinj. Duat me qenë se më jepet rasti të bëj një thirrje të gjithë popullsisë të krijojnë të kenë një kujdes të veçantë këto ditë, si janë ditë të vështira me temperatura të larta dhe me erra të forta dhe mund të shkaktojnë dëme të cilat është e pamundur që me mjetet zjarrfikse këto të përballojnë. Në të gjithë luginën e Kalasës dhe Vurgut, tymi ka mbuluar gjithçka prej 3 ditësh. Ky është dëmi më i madh dhe situata më e vështirë e kaluar ndonjëherë nga flakët në këtë zonë. Zjarrfikës nga i gjithë rajoni po marrin pjesë në operacionet e shuarjes së flakëve, ndërsa edhe popullsia është angazhuar me mundësitë lokale për të mbajtur flakët larg banesave. Ndërtimi do të vijojë të jetë sektori me rritjen më të fortë ekonomike. Për 6 mujorin e parë të këtij viti, bashkitë në të gjithë vendin kanë dyfishuar lejet e dhëna, duke rritur vlerën e investimeve nga 177 milion euro në 335 milion euro. Bumi ekonomik në ndërtim vijon prej 3 vitesh.
Bumi i ndërtimeve të reja do të vazhdojë me intensitet të lartë edhe gjatë viteve të ardhshme, të paktën referuar lejeve të ndërtimit që kanë dhënë institucionet përgjegjëse. Instituti i Statistikave raportoi se vlera e lejeve të ndërtimit që janë miratuar nga bashkitë në gjysmën e parë të vitit u rrit me 2 herë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Më konkretisht, sipas Instat, nëse në periudhën janar-qershor të vitit 2018 vlera e lejeve të miratuara për ndërtime ishte 177 milion euro, në 6 mujorin e parë të këtij viti shifra kërceu në 335 milion euro. Prej 3 vitesh sektori i ndërtimit po përjeton një ekspansion të fortë. Por çfarë po ndërtohet më shumë? Të dhënat e detajuara nga Instat tregojnë se pjesa dërmuese e investimeve në ndërtim po shkojnë për pallate banimi dhe ndërtesa për qëllime tregtare si hotele, zyra dhe ambiente biznesi. Sipas Instat, për gjysmën e parë të vitit u miratuan lejet për 147 milion euro investime në ndërtim pallatesh për banim dhe po kaq për ndërtesa tregtare, ndërsa vlera e lejeve të miratuara për punime inxhinierike, pra rrugë, ujësjellsa apo linja telekomunikacioni, ishte 41 milion euro. Të ndara sipas rajoneve, qendra e bumit të ndërtimit rezulton Tirana. Sipas Instat, nga 335 milion euro investime në ndërtim që u miratuan në gjysmën e parë të vitit, rreth 225 milion euro ose mbi 2/3 janë dhënë nga Bashkia e Tiranës. Presidenti Ilir Meta flet sërish për zgjedhjet e 30 qershorit, po nga shtëpia e pushimeve në Lalz, por jo nga Facebook. Në një intervistë për gazetën italiane Il Giornale, Meta flet për një proces ilegjitim dhe për ngërçin e gjykatës kushtetuese. Zgjedhjet e qershorit nuk kanë qenë legjitime, vetëm gjykata kushtetuese mund të kontestojë një dekret timin një kryeministri. Kështu është shprehur presidenti Ilir Meta në një intervistë për Il Giornale realizuar në Gjirin e Lalzit. Meta shkruan gazeta italiane, po kalon një prej momenteve më të vështira të presidencës së tij, përballjen institucionale me kryeministrin Edi Rama, që arriti kulmin në qershor kur pavarësisht vendimit presidentit për të shtyrë zgjedhjet administrative, qeveria i mbajti ato edhe pa pjesëmarrjen e opozitës. Meta thot për Il Giornale se zgjodhi të shtynte zgjedhjet për më 13 tetor jo rastësisht, pasi më 18 tetor diskutohet procesi i antarësimit të Shqipërisë në BE, e me këtë synonte të evitonte një përplasje mes 2 fraksioneve politike, por kryeministri nuk e kuptoi se zgjedhjet e mbajtura në këto kushte ishin një problem për negociatat. Zgjedhjet e qershorit, thot Meta, nuk kanë qenë as kushtetuese dhe as të ligjshme. Vetëm gjykata kushtetuese mund të kontestojë dekretin e presidentit, por ajo është e pezulluar me vullnetin e kryeministrit. Dhe për të kuptuar parregullsitë e këtij procesi, thot Meta, mjafton të mendosh që në të 61 bashkitë në të cilat u votua, fituan kandidatët socialist që garuan pa rival si në komunizëm. I pyetur për publikimet e gazetës gjermane Bild, Meta thot se është e papranueshme që nuk është hetuar thellësisht vitet e kaluara për akuzat për blerje vote dhe parregullsi në zgjedhje. Ky, thot ai, është një prej rasteve më të rënda të funksionimit të shtetit të së drejtës. Në lidhje me ambicien e antarësimit në BE, Meta thot se e konsideron të domosdoshëm antarësimin, edhe pse për momentin progresi nuk është shumë inkurajues. Një raport mbi procesin e vettingut tregon se për verifikimin e një gjyqtari janë dashur nga 16 deri në 20 muaj. Sipas studimit, në disa raste, vlerësimi ka patur standarde të dyfishta. Raporti tregon se edhe secilët nga komisionerët janë treguar me dorë të fortë. Në një kohë ku reforma në drejtësi është jetësuar, fjala vetting është artikuluar masivisht nga qytetarët, politika dhe ndërkombëtarët. Deri në fundin e muajit Gusht 2019 kanë kaluar procesin e rivlerësimit rreth 189 subjekte, nga të cilat 69 janë vendime shkarkimi dhe 38 janë dorëheqje. Statistikisht, ky është një rezultat i lartë dhe tregues i thellësisë dhe ashpërsisë së procesit të rivlerësimit. Megjithatë, ky proces mbar drithie, sidomos në standardet e ndjekura. Reforma në drejtësi bilanci 2018-2019 nga vettingu tek jetësimi institucioneve të reja, quhet studimi Institutit të Studimeve Politike, që mbri në përfundimin se praktika e vendimmarrjeve të KPK-s në shumicën e rasteve kanë tejkaluar kohën e parashikuar fillimisht të zgjatjes së procesit të rivlerësimit. Vettingu në nivelin e parë të kontrollit në KPK ka marrë 16 deri 20 muaj kohë. Kozjata e rekord për 20 javësh për t'i komunikuar vendimin i përket subjektit Kastreo Selita, kryetar gjykatës administrative të apelit. Ne kemi parë dhe elementet e brendësisë së reformës. Dhe aty kemi parë që nuk kemi standardet e njëjta të vendimmarrjeve dhe kemi problematikat të cilat mund t'i kthejnë kohës të Shqipërisë në një proces në Strasburg apo në të ardhmen.
Komisionerja që ka shurtuar më shumë çështje është Pamela Qirko me 62 raste, pasuar nga Roland Ilia me 60 raste, Lulzim Hamitaj dhe Tleva Çiftja me nga 59 raste. Ndërsa Alma Faskaj është komisionerja më me pak çështje të shurtuara vetëm 8. Në raport thuhet se midis komisionerëve ka pasur përqindje të ndryshme të rasteve të vendimeve konfirmuese në detyrë. Komisionerja Pamela Qirko në 66% të rasteve ka pasur konfirmimin e detyrë të subjekteve të rivlerësimit. Kryetarja KPK-s Genta Tafa Bungo ka pasur konfirmime në detyrë në 63% të rasteve të gjykuara. Firdes Shuli ka pasur konfirmime në detyrë në 56% të rasteve të gjykuara. Valbona Sanxhaktari dhe Xhensi Lapine vijojnë me nga 55 dhe 54% të konfirmimeve. Komisionerët më me pak konfirmime në detyrë përveç rastit Faskaj është Olsi Komiçi me vetëm 44% konfirmime në detyrë dhe Lulzim Hamitaj e Etleda Çiftja me nga 48% dhe 49% konfirmime në detyrë të subjekteve të rivlerësimit. Komisionerët më të ashpër të cilët kanë dhënë shkarkime të subjekteve të rivlerësimit janë Olsi Komiçi dhe Lulzim Hamitaj, përkatësisht 56% dhe 52%. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Kryetari i ri i Bashkisë së Peqinit është përballur me një situatë të vështirë. Sapo mori detyrën, ai duhet të gjejë para për të paguar rrogat e 3 muajve për punonësit e kësaj bashkie. Detajet i sjell gazetarja jon Bruna Koçuku. 180 punonjës të Bashkisë së Peqinit prej 3 muajsh nuk kanë marrë pagat e tyre. Mos realizimi i mbledhjes së detyrimeve e ka çuar Bashkimin e Peqinit në një gjendje të vështirë financiare me të cilën është përballur kryetari i ri më njëherë pas marrjes së detyrës. Shpresojmë se duke rritur eficiencën e mbledhjes së të ardhurave dhe vendore dhe mbështetjen e qeverisë qendrore, të nxjerrin bashkinë nga emergjencat financiare, të cilën e gjetën. Në ditët e para pas konstituimit, administrata e Bashkisë së Peqinit ka nisur intensivisht punën në mbledhjen e të ardhurave me shpresën që në muajin shtator do të paguhen pagat e punonjësve për muajin gusht, ndërsa për detyrimet e prapambetura, bashkia shpreson në një ndihmë nga ana e qeverisë qoftë edhe në akordimin e grantit në muajin janar të vitit 2020. Nga Bregdeti i Vlorës, i Fierit dhe të gjithë turistët që udhtojnë tranzit drejt jugut ndalojnë për disa orë në parkun arkeologjik të Apollonisë. Muaji gusht njihet si koha kur më së shumti vizitorët janë familjarë. Mes vizitorëve në qytetin antik të Apollonisë ka dhe turistë që arkeologjinë kanë profesion. Danilo Blanda është studiues shpellash që vjen prej vitesh në Shqipëri. Për ne që vim nga Roma, pra të mësuar me botën arkeologjike, ky vend mbetet sërish interesant. Qyteti është i ruajtur shumë mirë dhe në këtë kontekst është i mrekullueshëm. Vim prej vitesh në Shqipëri, eksplorojmë shpella e male, por sot jemi turist arkeologjik. Dhe këta francezë që vinë për herë të parë në Shqipëri shprehen të befasuar. Në Shqipëri nuk ka ende një turizëm masiv, siç mund të ketë në Kroaci apo në vendet e tjera fqinje. Ndaj vim që ta eksplorojmë para se ta zbulojnë të tjerë dhe të ndryshojë. Në muajin gusht, parku arkeologjik vizitohet më së shumti nga pushues familjar, ndërsa në korrik dhe në shtator, protagonist janë grupet e turistëve në vizitat të organizuara nga agjensitë. Unë jam qytetar nga Vlora. Jam si të thua i pagzuar në ujërat e detit. E dashuroj detin naturisht edhe të tjerët, më pëlqen vetëm det, shkoj në det, po në koha kufizuar nuk mund të liash më, si do ta them, është më e vlefshme, është një lloj pushimi aktiv i cili ndihmon edukimin. Familje të ndryshme të huaja apo dhe shqiptarë të cilët vinë të kalojnë pushimet në Shqipëri, ditë të veçanta shkëputen për të bërë vizitat kulturore në site të ndryshme si Apollonia apo dhe qendra të tjera. Në periudhën e vjeshtës janë kryesisht grupe turistike të organizuara nga agjenci turistike, të cilët sigurisht vinë me qëllime për të bërë një turizëm kulturor dhe për të njohur me trashëgiminë kulturore, me historinë dhe me vlerat arkitekturore. Mes ditëve të nxehta, buzdetit dhe rëmujës në plazhe, vizita në këtë park përveç historisë ofron edhe një ditë çlodhëse për pushuesit. Me fundin e gushtit nuk po ikën në vapa, por as turistët. Fluksi i turistëve pritet të vazhdojë edhe gjatë muajit shtator. Polakët më së shumti shkojnë në qytetin e Durrësit.
Kjo është java e fundit e sezonit veror, por me mbarimin e tij nuk mbyllet sezoni turistik. Evelina Bogatko, një nga agentët e kompanisë më të madhe turistike në Poloni, tregon se ky sezon është një sukses i vërtet. Ai ka nisur nga java e dytë e majit e do të vijojë deri në javën e parë të tetorit. Do të kemi turist polak deri më 1 tetor, ndërsa fluksi do të vijojë deri më 20 shtator. Kemi shumë turist, 8 avion në javë me rreth 1200 deri 1500 turistë që vinë për të pushuar këtu. Një sezon shumë i suksesshëm dhe njerëzit e pëlqejnë shumë Shqipërinë. Përveç polakëve, të shumt janë edhe turistët nga Italia, Gjermania dhe vendet nordike e baltike. Shumica e tyre vinë për herë të parë, por ka edhe nga ata që vinë për herë të dytë dhe të tretë, dhe të tjerë që thonë se do të kthehen sërish këtu. Jam nga Letonia, gjithçka duket perfekte, dhe unë ende nuk mund ta besoj që jam në Shqipëri. Është hera e tretë që vinë në Shqipëri dhe vërtet jam i kënaqur. Shoh që gjërat shkojnë gjithnjë më mirë krahasuar me një vit më parë. Përveç plazhit, akomodimit dhe ushqimit, turistët janë tepër të interesuar të vizitojnë qendrat e njohura me interes historike e kulturor në vend. Vizitat në qytetet e Durrësit, Krujës, Tiranës e Beratit janë pjesë e paketave të pushimeve të tyre. Një 20 vjeçar nga Polonia së bashku me të dashurën e tij ishin duke udhëtuar pas ditës së djeshme në malet e Thethit, por i rifuzua duke dëmtuar shumë rënd këmbën. Në ndihmë të tij shkuan banorët e zonës. Sot ai është duke marrë kurime në spitalin e Shkodrës, nga ku falenderoi të gjithë ata që e ndihmuan. Ndjekim Klodian Zhivanin. Wojtek Markiewicz është njëri nga Polonia që mbrëmjen e së njëjtës kaloi disa nga momentet më të vështira të jetës së tij. Teksa po eksploronte bukuritë natyrore të Thethit, vendosi të avionte me tej në majën e Harapit, por aty pësoi një aksident duke u rrëzuar nga një lartësi e konsiderueshme. Dëmtimet ishin të rënda, aq sa i riu nuk mundi të lëvizte, por njoftoi të dashurën e tij dhe banorët e fshatit të cilët i erdhën në ndihmë. Jam në Shqipëri prej disa ditësh dhe dje po i ngjitesha maleve të Thethit. Vendosa këmbën në një gur që duke i qëndrueshëm, por ai u shëm dhe u rrëzova. Kam dëmtuar rënd këmbën. I thash të dashurës time dhe ajo njoftoi bujtinën ku qëndronim. Banorët e fshatit u organizuan dhe na erdhën në ndihmë të gjithë bashkë. Jam shumë i njohës të gjithë atyre njerëzve që më ndihmuan kaq shumë. Julia, e dashura 20 vjeçari që u rrëzua, tregon se si banorët e Thethit u organizuan në pak minuta dhe pavarësisht errësirës dhe terrenit të thyer, ata i erdhën në ndihmë. So we did good coming over here and saving you probably. Na mori në makinë banori Jimmy Guri dhe u nisëm drejt maleve. Pastaj kemi ecur rreth 1 orë gjysmë në këmbë. Përmes errësirës ishte e vështirë, por ja arritëm ta gjejmë të dashurin tim. Banorët e mbajtën në një barel mbi shpinën e tyre, edhe për 1 orë gjysmë derisa mbërritëm sërish tek makina. Fal tyre, ne tani jemi mirë dhe jemi në spital. Next time you come over here, make sure you have a guide with you, okay? Okay, thank you. All right? Thank you so much for Thank you, buddy. Në zonën e Thethit janë disa turistë të cilët kanë provuar të eksplorojnë malet e larta pa ndihmën e udhërrëfyesve turistik dhe përpasoj kanë pësuar aksidente. Në të gjitha rastet kanë qenë banorët e zonës dhe inspektorët e administratës së zonave të mbrojtura që u kanë ardhur në ndihmë. Shkolla Servete Maci në vitin 2011 ishte planifikuar që të shembej dhe territorit të liroj, por kjo nuk u lejua të ndodhte, tha kryebashkiaku Erion Veliaj gjatë një inspektimi në shkollën e rindërtuar. Pas shkollës Kosova, e cila u ndërtua nga e para dhe me standarde të larta, një tjetër shkollë të cilën kryetari i bashkisë e vlerëson shumë të mirë, i shtohet kryeqytetit. Shkolla Servete Maci është rindërtuar nga e para. Në vitin 2011 plani bashkisë ishte ta mbyllte shkollën prej kushteve të rënduara dhe të lironte terrenin nuk e di për ndonjë pallat apo për diçka tjetër. Sa shpejt ndryshojnë gjërat kur do të punosh për mirë. Edhe bashkë me deputetën, bashkë me qeverinë, bashkë me gjithë komunitetin tonë të njësisë nënt, realisht kemi kthyer në një bizhu. Nëse shkolla Kosova, shkolla jonë e vjetër, mbaj si shkolla më e mirë e re, unë them që Servete Maci e kalon me disa herë. Kemi parë bashki, kemi parë ministri, po që ja mbritëm ditës që një ndërtesë publike, shkollë për fëmijët tanë, të jetë shumë herë më luksoze, shumë herë më cilësore, shumë herë në nivel më të lartë arkitekture dhe urbanistike, se ndërtesat publike të qeverisë edhe të bashkisë, nuk e kishim menduar kur. Shkolla Servete Maci është shkollë muzike dhe kryetari i bashkisë i ftoi të gjithë ata që kanë talent të regjistrohen pranë saj. Dua të ftoj të gjithë banorët, jo vetëm zonës, por edhe Tiranës, duke qenë se nuk është vetëm një shkollë lagje, por e gjithë qytetit, që të bëjmë përgatitjet e fundit për regjistrimet, ama ne do të respektojmë kotat, ne nuk do të kalojmë mbi 600 nxënës, për të siguruar që shkollat e reja nuk pësojnë mallkimin e shkollave të vjetra. Sot kemi shkolla cilësore dhe te Kosova, dhe ke Beti Muço, dhe tek Ardian Klosi,
edhe tek Servete Maçi dhe tjera që kanë filluar të ndërtohen, Nën Tereza në Kodër Kamës, Kristofrashi ke Don Bosco prapë në njësi 9, dhe besoj që vetëm duke krijuar këtë akupunkturë arsimore, pra një vend cilësor për çuna dhe gocat e qytetit ton, kemi vënë bastin më të mirë edhe më të sigurt për të ardhmen e këtij qyteti. Rikonstruksioni i shkollës Servete Maçi shmang mësimin me 2 turne për nxënësit e njësisë administrative 8 dhe 9 në kryeqytet. Zjarret në Amerikën Latine po shkrumbojnë pyjet dhe jashtë Brazilit. Në Bolivi, bashkë me ushtrinë dhe zjarfiksit, po punon dhe presidenti i këtij vendi. Zjarret kanë shkatruar 1.2 milion hektar pyje dhe tokë në Bolivi këtë vit dhe zjarfiksit janë të angazhuar në një luftë të edhshme me flakët. E mes tyre, ka përveshur mëngët edhe vetë presidenti bolivian Evo Morales, që është hedhur në linjën e parë pavarësisht se i shoqëruar edhe nga kamerat e televizioneve. Presidenti Majtist pezulloi të hënën fushatën e tij elektorale për zgjedhjet e ardhshme presidenciale për të drejtuar reagimin e qeverisë pas katastrofës ambientale në përshkallëzim e sipër në pjesën boliviane të Amazonës, ku zjarret po zhurisin pemë dhe bimësi që prej muajit maj. Morales është përballur me jo pak kritika në fakt për shkak të dështimit të tij në reagim, por edhe për politikat e ndjekura prej tij, që për kritikët kanë favorizuar shpëllëzimin. Qeveria fajson për zjarret motin e thatë dhe erën e fortë. Qeveria e Moralesit ka plane për të mbjellë 4.5 milion hektar pyje deri në 2030 për të përmbushur angazhimet e marra përsipër prej saj para Kombeve të Bashkuara, por sidoqoftë pak punë po bëhet në këtë drejtim. Donald Trump e anulloi vizitën në Poloni për shkaqe natyrore. Stuhia e quajtur Dorian detyroi presidentin të rinë në shtëpi për të ndjekur operacionet në Florida. Në Varshavë do të shkojë zëvendës presidenti. Presidenti amerikan Donald Trump anulloi udhëtimin e tij në Poloni pasi siç tha duhet të qëndronte në vend për shkak të stuhisë Dorian që po kërcënon shtetin e Floridas. Për të siguruar që të gjitha burimet e qeverisë federale janë të përqendruar në Florida, unë kam vendosur të dërgoj zëvendës presidentin Mike Pence në Poloni këtë fundjavë. Presidenti amerikan tha se është e rëndësishme që ai të qëndrojë në Washington për të ndjekur nga afër situatën, duke shtuar se stuhia mund të jetë shumë e fuqishme. Trump kishte planifikuar të nisej për në Varshavë më 31 gusht për të marrë pjesë në ceremonitë përkujtimore që shënojnë 80 vjetorin e fillimit të luftës së dytë botërore. Ai tha se e kishte njoftuar presidentin polak Andrzej Duda më herët gjatë ditës për anullimin e vizitës dhe se ai po planifikon të realizojë vizitën në Poloni në një të ardhme të afërt. Banorët në Florida ndërkohë kanë filluar të mbledhin ujë dhe ushqime, ndërsa stuhia Dorian vazhdon të fitojë fuqi, ndërkohë që po lëviz përmbi Oqeanin Atlantik drejt shtetit jugor të SBA-ve. Dorian aktualisht është klasifikuar si një stuhi e kategorisë së parë, por shkencëtarët thonë se ajo mund të godas tokën si një stuhi e rrezikshme e kategorisë së 4. Për të mbrojtur nga rreziqet e reja që i vinë në SBA-s, presidenti Trump vendosi të krijojë një komandë ushtarake për hapësirën. Duke e prezantuar këtë risi nga kopshti i shtëpisë së bardhë, presidenti tha se rreziqet e reja hapin tashmë një lojë të re. Ishte një hap i vogël për njeriu, por një hap gjigant për trumpistët. Donald Trump nga kopshti i trëndafilave në shtëpinë e bardhë premtoi se do të krijojë një ushtrim me luftëtar hapësinor. Ai organizoi një ceremoni me rastin e krijimit të komandës hapësinore në kuadër të ushtrisë. Është diçka e madhe. Hapësira është fronti i ardhshëm i luftës dhe unë mendoj se kjo është e dukshme për çdo. Trump që ka treguar pa korreks për luftrat e huaja pa angazhimin kundër ndryshimeve të klimës, duket se është më i shqetësuar për kërcënimet që vijnë nga jashtë tokës. Rreziqet për vendin ton evolojnë në mënyrë konstante dhe ne duhet të evolojmë po ashtu. Tani ata duan të dëmtojnë Shtetet e Bashkuara, kërkojnë të na sfidojnë në hapësirë dhe kjo do të jetë një lojë krejtë ndryshme. Operacionet e komandës hapësinore pritet përfshin edhe mundësimin e navigimit bazuar mbi satelitët dhe komunikimet për trupat në fushë, duke siguruar paralajmërime për lançime raketash dhe mbrojtje nga ndonjë ndërhyrje mundshme ruse apo kineze. Trump tha se forca e tij hapësinore do të krijohet shumë shpejt si dega e 6 e forcave të armatosur amerikane. Në të vërtetë, forca hapësinore që do t'i bashkohet ushtrisë, marinës, forcës ajrore, Marine Corps dhe rojes bregdetare si shërbim i ndar, nuk e ka marrë ende miratimin e Kongresit, por çështja do të diskutohet pas përfundimit të pushimeve verore.